السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله سيه. مير الحمد لله. سبودوغت كتو. شم مير. أي لون؟ يو هيج. أكيس كون شابك تودي دابيا؟ هو خمس شهور جدا دي البيت مسوت سير يمين على الم. تو برجديت بر نرافات. مون بيزانتوني كوشينيو. يام إسماعيل سليمان حفوزي. ما شاء الله. نات كيمي. Nga Kalaja Dodës, shumë seren. Mashallah, Kalaja Dodës. Kalaja Dodës, mashallah, në kohët në verit, ha? Po, elhamdulillah. Krasi me venet e tjera. Po, elhamdulillah. E kanë majtë fen. Elhamdulillah. E kanë e gjurë Ramazonin? Po. S'kishte komunista atje, nuk kishte farë kishte? Kishte komunista, po nuk në të shumë gjanë. Ishin në ropë mirë? Ishin të mirë, elhamdulillah, ishin të mirë. Si a bëshin njërzit për Ramazan, për Teravije, falqin apo se falqin? Teravije, vene janë falë, vene jo. Unë kam nëzë, ishte a 5-6 shpinë në veti, kishte një imam që në printe, vëllaj madhë, e kështë më dha për babë, edhe e mi falë Teravije, pa e në alë asë një herë. Edhe në kodën verë? Po, në kodën verë. Ramazanin... E si e mërshë beshë për Ramazan? Kemi pas Ramazanin për... Kishë në burra që e ndjekëshin honën. Me honë? Po, me honën. E ndjekëshin honën edhe në bilë të fix. Edhe këtu. Kena pas një kalendar vjetër. Edhe heqin edhe në basë kalendarit. Edhe mas kalendarit. Pra e përshtatëshin kalendarin me honën? Përshtatëshin, po. Po për gjenazët, si a bojshin? Për gjenazët kemi pas falë të shpija. Masala. Po. Gjenazët pa u la dhe pa u falë nuk... Nuk kanë nëmë në herë? Jo, në kala e dorës jo. Pa një kam e pyte për ty, sa fëmi ke? Unë kam 4 fëmi. Qar i ke? Dje me dhe i vajza. Mashallah, zotë i urit. Ti sa vjeq i e? Po, unë jam 73 vjeq. E sa ta herë që ke ardhë në haqë? E 4 ta herë kjo. E 4 ta herë, mashallah. Ta shti kam ardhë për nonën. Ka ardhë bedel? Po, për nonën time. Mashallah. A i e lotë? Hiq jo. A ke agjëru këtë vit? Po, a bëjt lotë? Në zbatë fjallë, në? Në zbatë fjallë. Se ca në kohën, sa gjërën do të vështirë? Që ishë 9 vjetë, vetëm 2 vjetë të shtrijë s'kam mojtë. Allah, mashallah. Fëmijë dha falën? Falën, elhamdulillah, edhe vajzër të rëdhjimë. Mashallah. Me gjithë që janë gërbet, djemë për dhatë, ja gjëlojtë. Elhamdulillah, mashallah, zotë i rujtë, e zotë i dhënë të ymërë, dhe jetë edhe mirësi. Amin. A ke një për e mbesa? Po, kam. Mashallah. Gjithëm rrugë të Allahit e. Mashallah. Sa jom një për e mbesa? Kam 7 dush. Mashallah. Nuk i të rego se ka asë t'i hajë mësysh. Jo, nuk me hajë mësysh përsa. Mashallah. Do më thonë, je i knash për haqin, apo jo? Elhamdulillah. Po organizimi, si ka qenë organizimi? Shumë mirë. Mashallah. Falendemi që apësot. Shumë mirë. Mashallah. A të tash televizor? Ja dhe një atë tjetër, selam aleikum. Aleikum selam e rahmetullahi bërekatuh. Prezentohu, kush je? Jam Nazmi Beshi, nga Farke ma. Mashallah. Se gjithë në bashkërim madhi zotë me profesor doktor Ahmed Kalani. Allahu te ujtë. Zotë jesh për blerë, zotë në bashkërë për zënetë. Kur ke fillu me i falë 5 vaktët? Kam bi 15 vjetë. Mashallah, kush u bo se bërë? I madhi zotë. Mas Allahu. Mas Allahu. Zami, Ahmed Kalani. Oh, në farë? Në farë, kjo arke dhe në ligjerat a herë në farë. Sarojnë dhe. Me këtë kartë, ka ardhë me... Me zhërën time, me leqë. Ka ardhë me të fejumën? Po. Me plakën dhe ashtë. Mashallah, ja. I pesë. I ka zotin. Dhe që una e tre gosë. Mashallah. Dhe zotu ka dhonë harmoni... Hate pak në fejë. Po, Allahu i ka dhonë? Allahu i ka dhonë harmoni dhe besimi. Për 5 kalamajt, 3 gosat dhe qunat, falin 5 vartë. Për në nusja, dhe nusat dhe qunave, falin 5 vartë. A keni një për dhe mbesa? Kemi një mes, nësithat mirat, janë asalë. Një mes e kemi 3 vjeshe këmë shurë shkullë dhe nga me këllasë, në prakje. Në asalë, si ka shkullë haqë këtë vitë? Elhamdulillah, ma minë këtë. Edhe një përshëndetje këtyne që po na ndjekin. Se po na ndjekin i tani 213 veta po na shohin. Ju përshëndes të gjithë shqiptarët kudo që ndodhen. Dhe i lutem Zotit si të gjithë të hapë Zoti dëshirën të vinë këtu. Mashallah. Pra ti po lutesh që Zoti t'u japë mundësinë që të vinë këtu. Amin. Bosi gjithë shqiptarët, a mund të mësoni një herë po 2-3 herë vinë haç. Allahu. Zoti është më i mirë. Sko, o gjeneti i kësaj të njëja i haqë i këtu. Allahu akbar, alhamdulillah. Zotë në nësëm, në shirat të rrë. Amin, Allah është për blefë. Allah. Zotë në rrëftë, zotë i rrëftë, avash.
Atë ishim mbas të saj shkëputje publicitare, prapë themi ke Ismaili. Ismail, tani, atë ka lodha gjërimi këti viti? Hiq jo. Oh, mashallah. Haxhit e ti ke shku për ditë në qabë, apo jo? Për ditë në qabë, për ditë. Po ka qenë vapë, ka qenë 50 jo, gradë temperatura. Nuk e kam pas problem fare. Hiq? Hiq jo. Mashallah. Hiq jo. Se kam problem Ramazan. Qa do të ushti njëzë që për në ndjekë? E janë 280 veta tani që për në ndjekin. Qa do të thush të në njëzë? U thumë, selam aleikum. Aleikum selam. Në i dua, nuk do të bësh për të njërës? Thom, ai që nuk e ka kri haqin, isha Allah e mundëson Allahi që ta kri e sa më shpit. Amin. Isha Allah ka njëtë dhe kri në haqin sa më shpit. Po ne doa i falë zotë, i mshirovë zotë. I falë zotë, i mshirovë të i regullovë. Marsi o dhënë zotë, në familje, në fëmije, në gjithë anë. Familje, në fëmije, edhe në islam. Amin. Kresurë në islam. Allah o dhërë. Atëherë bashkë me Ismailin, me Ismail Apuzin, ju përshëndesim. Edhe ju themi nga zemra dhe nga shpirti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.